Erdhëm në pjesën e dytë, miqtë u bashkuat dhe ju për të mësuar një recetë të re, të cilën e nisëm pak gjatë përgatitjes së tavës me domate, bizele, qep të njoma, të cilën e kemi në furrë. Po. Ndërkohë kemi bërë gati përbërësit për të përgatitur një sallatë me thjerrza dhe arra. Po jo kaq thjesht sa duket në titull apo jo. Një gjuhëti në dollap. Në dollap dhe në frigorifer se edhe pa bler asnjë gjë, duhet të dini që keni thesare, thesare që ju rrin ju flen atje. Mjafton që të zgjohemi ne dhe gjithçka është gati. Dil në dritare dhe kput, çik nenexhik, një çik borzilok. Nuk i ken dritare. Ke fshatarët poshtë i gjen të gjitha. Pak majdanos, 1/3 e tufës majdanos, një 2-3 copa djath, ke 100 gramshi, 80 subataja, edhe nëse është, se salat është. Do ta thërmojmë djathin jo si miell, po në thërime, jo në kubik. Pastaj, siç thash, mjalt në shtëpi kemi, uthull në shtëpi kemi, krip në shtëpi kemi, piper të zi në shtëpi kemi. Prandaj, edhe sallatën kur e blejmë një tufë me sallatë, nuk e gatuajmë, nuk e bëjmë sallatë për një herë, na tepron një dorë. Thjerrzat i kemi blerë nga ka tepruar një çik, një grusht nga dimri, dhe pse jo mos të gjejmë mënyrën që në një mënyrë apo në një tjetër. Na tepruar nga dimri se ka pako të kompanisë. Flas për gjuetinë që bëjmë në dollap. Ja po, kjo është gjueti tamam. Dy gjethet e dafinës, vetëm sa përzierje dhe mjafton tani largojmë. Ta përgjithën atë aromën. Pra, kemi këtu 2 dekë selino, i kemi qëruar nga fjet, pastruar, dhe nuk i kemi hedhur paralelisht në një kohë me thjerrzat, por i kemi hedhur një qikë më vonë. Pra, shikoni, thjerrzat janë zjerë, aq sa duhen për salat, janë shkëllqyshëm, dhe selinoja ka mbetur, mund të konsumohet dhe gjallë, nuk ka asnjë problem, mund ta kishim hedhur dhe të gjallë këtu, por njëkohësisht i jep aromë, ashtu si dhe dafina, je parom dhe shije edhe thjerrzave. Këtu tani, në këtë tas, ne do të përgatisim, i lëm pak të vakta, jo shumë të nxehta, që të na rinë kështu. Do të hedhim erzat, pra, do të marim borzilokun, gjethet e borzilokut, sa për të bërja prak, shiko që a borzilokut? Pra, shumë mirë që nga. Edhe aroma besoj ndjehet tani dhe në gatim edhe të këne. Më nxirë ca gjethet në nëgjiku, edhe këtu, këtu kryesisht... Sakonisht në fakt ku kemi përdoru borzilokun, nuk e kemi përdoru në nëgjikun, ose anasjel tas. E sot do të hedhim të gjitha dhe do shikoshti, se sa të shishme që do t'jen. Shumë pak. Në të gjitha të fresta dhe një qaj, do ishte... Po. I shëndetëshëm në këto ditë, të nxehta. Ju e dini të gjithën, që nëse ne duam të marim gjethet e... në në gjikut për të tharë, asë njëherë në djela, e lajë, e shkundi mirë, e thajme, e picet me letër kuzhine, dhe do t'i hapim në hije. Ndryshe do të na... Bravo, ndryshe do të na nëzihen. Pjeshkët ka i sitë. Tani i marim të gjitha këto së bashku. Do t'jetë një sy tavës. Tavën e kemi përgatitur sot me domate qershi, me bizele, me qep të njoma, krem djathi, ricota të bashkura me 4 kokra vez, kripi për të zi, të gjitha së bashku. Gjatë gatimit, desha të theksoj që basi të mbaroj koha e pjekjes së tavës, për arsye që kemi vezëm, asnjëherë nuk duhet që sa mbaroj të presim, se nuk e di që ndodhë, por mund të lëshoj pak ujë. Mjafton 5-10 minuta ajo të qëndroj, të flej, të qetësohet, pastaj mund të servirni dhe tava është si kur kemi bërë një omlet, është fikse ashtu si që dëshërojmë ne. Tani, të gjithë të erza, i lëmë këtu më njanë. Në këtë tas, do të mundimosh vakë vetëm me djathin, po. Po, do të shtypim me pirun. Shiko, në drast të zez, është lapsus që e kam bërë unë, ka vetëm 2 lukë qaj mjaltë. Duhen dhe 2 lukë gjele, si që i hodhe në fillim fare. Pra nuk ke për logaritur ato pjesë që kemi vendosur arat për... Bravo, u arat i kam frigorifer, se qa po më mungon, qa po më mungon, i kam lënë që të mëftohen. Pra, nëse kam thënë që... Pra duhet gjithë 4 lukë. 2 lukë qaj, dua këtu, ja. Edhe 2 që i kemi përdoru më përpara. Ja, luka qajt është qik më pak, se kjo është i lukë supe. Do të hedhë
uthull. 2 lukë çaj më përdorën. 3 çerekshin. Po, ja, gjysma sa është një lukë çaj. Dhe 2 lukë të plota për ke arat. Që keni përdorur të arat, po. Megjithatë, kjo është një gjë që shihet edhe me sy sepse arat do të mbulohen mjaftueshëm me mjalt kur ti kemi pjekur, i kemi përzier dhe ajo përzierja ishte fantastike në fakt me piper. Piper pikant, kurkuma edhe me mjaltin. Po, bashkë me arat. Edhe pak kryp. Edhe pak kryp. Po. Ja ti shikojmë se i kemi vendosur në frigorifer. I nxjerrim nga frigoriferi. Tani unë gjithmonë që bëj sallata, për çfarë do lloj sallate, unë përdor 2 lugë uthull të bardhë, vere apo molle, sipas rastit. Unë përdor dhe një lugë fare, ja kaq. Aceto balsamike. Nuk e di sigur jep këtë shije, sidomos kjo aceto që kemi ne këtu nga kompania Teuta, ëh, dhe thjerrzat sigurisht shkojnë shumë. Tani në asnjë mënyrë nuk duhet këtu që të dalloj mjalti, të na duket si pjesë e trashë. Provoj një nga këto herë. Provosh dy. Unë gjithmonë hedh çik më shumë, ëh, si janë. Po të që nga të ti konsumojmë kështu siç janë. Pa më e premojnë sobata ajo. Me këtë kurkumën, me këtë specin pikant, e mrekullueshme. Si vepruam? Me mjaltin, me arrat, me specin, me kurkumën, i trazuam mirë. Djega jo fare? Një, absolutisht jo. Ka një shije vetëm, një shije që vjen sikur do të djegë dhe nuk... Ka pak si aromë. Po. Këtu nuk duhet të jetë mjalti copa-copa, këtu duhet të jetë, shiko, është bërë sikur është konjak. Tani do të mjapësh. Me dhe për të tamam si që te për të konsumuar me një. Do të përdorim 4 lukë vaj ulliri, po unë 3 do të apërzjej këtu dhe një do të ahet në fund fare, ashtu që të bjerë edhe si për arabe, edhe si për djathit. Ma e për qik vaj në ullir. Dhe kam thënë gjithmonë, unë personalisht shëtis në përgjith supermarketet dhe qëfar ka në tregë. Dhe marr një produkt, e provoj, më pëlqen dhe shijoj e mbaj për një kohë të gjatë. Po. Shëtis prap del një produkt i ri, e marr, e provoj një herë subataja, e nëse ai produkt është më i mirë se ai që kam përdorur unë, ke fituar imunitet nga ai. Bravo. Sigurisht do të marr më të mirën dhe më i miri në treg, në të gjithë supermarketet, është vetëm vaj i kompanisë të uta. Po, një bashkëpunim mes kësaj kompanie dhe kompanive më të mira italiane. Kështu që edhe ne kemi shansin të i përdorim në gatimet tona. Shiko, i dini së tavë se si ku ka marrë një ngjyrë më të erë. Urgjent të heqim. Duhet të heqim, sepse... Po, shikoni një gjyrën, shikoni të rashësi në vajt, është një ilaç më vete, vaj ullirit, na bën shumë mirë për kolesterolin, por do të keni kujdes gjithmonë. Nëse do t'a vendosim për të skuqur diçka, do t'jemi vigilent që mos të kalojmë. Se do jetë mbi njëra tjetrën, sose të dyja recetat shumë të bukura. I vendosim. Për nga pamja dhe absolutisht shumë të shishme, si që nga në qikën nxet. Domatet sa kanë filluar pak që të rruden, sigurisht në furë dhe... Pak kryp. Janë mbuluar nga pjesa e brumit. Po, pak piper. Kjo është për dressingun, kjo është për dressingun, po prandaj unë po i mbaj këto thirrzat këtu të mbuluara, se duhet jenë pak të vakura, kur unë ta hedh këto dressingun këtu. E trazojmë, thirrzat me uthullën, e kthejmë këto të gjithë ingredient në një trup të vetëm, dhe i hedhim këtu tek thirrzat. I largojmë. I përzejmë thirrzat, mirë, mirë, mirë. Shiko si kur bëmehen, si kur tani fillojnë shkëlqejnë, hedhim dhe të gjitha erëzat këtu. Kjo është tamam, ti kushtosh shumë rëndësi mënyrës shëndetshme dhe të ushqyerit. Kur duam të ham shëndetshëm, ja një recetë që na e mundëson. Dhe salatën e kemi larë tharë dhe me duar shkojnë energjitë në gatim, kur ne e prekim salatën me dorë. Shkojnë ato energjitë, pra shkojnë e dashuria që themi ne, duhet të gatuajmë me dashuri. Po se ndodhë që përshëmë nga jo pjesa metalike e thikës? Po jo, ja ne kemi dhe gëshërë që mund t'i presim, po jo jo absolutisht. Atë qëfar pritit, atë qëfar kapet me një instrument, sigurisht, nëse atë që duam ne t'a gatuajmë,
për të quar energji tona, sigurisht të kapim me dorë. Tani, i shpërndajmë thjerëzat në këtë formë, dhe po hamë salat verore. Ja. Dhe kemi plotësuar nevojat e një vakti të shëndetshëm. Bravo, ma plotësove mendimin, mjafton, mund të teproj, dikush që donë më shumë, mund të hedhi, më tepër, por duhet të dini një gjë, që... Djathin edhe arrat. Po, do të hedhim djathin. Arrat janë bërë kërëse, në një rast të mbëlsire, unë këto arra do t'i mblidhja kështu dhe do t'i shtypja. Ndërsa sot jo, si që kemi vepruar, do t'i hapë një nga një. Dhe fisa do t'i ndarë, sepse ato ngjiten nga mjallë ti. Duhet të dini thash që dresingu nuk do t'hidhet në fund. Është shumë e rëndësishme të trazohen thjerëzat këtu. Dhe një gjë tjetër, kjo salat nuk mund të serviret me në një baget apo me në një buk, për arsye se buka është tek thjerëzat, është logaritur që buka është tek thjerëzat dhe mund të jetë një salat që mund të plotësoj shkëllqyshëm e dikur nga merë uria për ata që hanë ushqim në orën 5 mbas dite, është si një paradrejk ose në dark shkëllqyshëm për ta konsumuar. Ja, tani ne do të hedhim dhe sopat e djathit. Ja, merita. Më bashku pak me thjerëzat. Po, jak edhe këto të voglat. Qështashia i kanë dhëndë këto erëzat, pak aqeto, në mërkullin. Tani do të hedhim djathin thash, që në fund fare do të përdor pak vaj krudo, për të spërkatur edhe djathin. Shumë djathë, për që ka shumë këj kombinimi sotëm. Është një salatë shkëqyre, dhe qëfar është asgjë tjetër vëse një gjuhëti, në dollap. Në dollap. Kështu do ta py, mendoj kështu do ta shënoja, kështu doja ta shënoja, po thash do të ngatroja mbisat më mirë i bie shkurt. Së shkoj edhe, së shkoj gjuetie. Kto ishin dy recetat që kemi thënë në tryez, do ta presim tavën e bizeleve, domateve. Kemi kohë që të përsërisim. Apo ta lëmë të ftohet dhe kemi, jo, do të përsërisim, po kemi një material për. Shumë bukur pas material për ufullën. E kemi nisur ditën në fakt dhe do flasim vazhdimisht për përbërësit me të cilët ne gatuajmë çdo ditë. I përdorim ato në fushat nga më të ndryshmet, përdorimet janë specifike, por jo vetëm. Çfar përdorimi zë uthulla në kuzhinën tuaj, veçanërisht uthulla e mollës, ndiqeni. Uthulla e mollës njihet si një kurues i mirë që përdoret në të gjithë botën, cilësuar si një central elektrik për organizmin. Uthulla e mollës mund të kuroj më shumë se 10 probleme shëndetësore e me këto të fundit nënkuptojmë, si artrit, diare. Ajo është e pasur në përbërës antibakterial, antiflamator dhe antiseptik, po për të fituar prej saj duhet të dini mënyrën e duhur të përdorimit. Midis të mirave të tjera që ndron aftësia detoksifikuese. Ky lëng magjik ka fuqin të pastroj organizmin nga toksinat e dëmshme. Studimet e fundit mjekësore tregojnë se konsumimi uthullës së mollës ndihmon në zbutin e problemeve të urthit, përmirëson shenjat e diabetit dhe është mbështetje e mire e humbjes së peshës. Përfitimet e uthullës së mollës vinë nga përbërësit e fuqishëm shërues, të cilët përfshin acidin acetik, kaliumin, magnezin, probiotikët dhe enzimat naturale. Por duhet pasur kujdes, pasi teprimi i konsumimit të uthullës së mollës mund të shkaktoj probleme me dhëmbjen e barkut, mund të shkaktoj majasëll dhe dhëmbje të zorrës së trashë. Salata me thjerëza në fakt më e mira që ka ngrënë deri më sot, po i thoj edhe një zgjofsa. Më shijoj më shumë se sa çdo salat tjetër ku është përdorur thjerëza, kombinimi ishte i veçantë, special dhe i shëndetshëm. Sidomos kjo pjesa e spërkatjes me arra. Njohim pak koston e salatës, meqense e kishim në duar dhe duke komunikuar për të. Kjo salat në ka kushtuar 280 lekë. Keni shansin që t'i shënoni dhe përbërësit, pra 60 gram thjerëza do t'ketë, 2 gjethe dafine,
është bërë një gabim i vogël tek menuja, 60 gram thjerza. Jo 60 gram, jo 600 është gabim. Po ato rritet volumi i tyre kur zjen, se ndryshe do të kishim bërë një gjell të madhe me thjerza. 2 dek selino, 3 luk gjelle uthull, 2 luk qaj mjalt, 4 luk gjelle vaj ulliri, pak spec djegës, 70 gram arra, 100 gram djaf, salat jeshile, borzilok, nenexhik, majdanos. Erza sigurisht japi një aromë të mirë edhe shumë të shishme këti gatimi. Po përpiqemi tani të presim të nxehtë si gjithmonë. Po. Tavën e me bizele, me qep të njoma, domate. A mund të bëhet kjo tava me domate të zakonshme, jo domate që shi? Ja. Apo zë ishte ka që bukur? Ti mua më fut në aventura. Vrede po, domate. Me gjithë të mosh, të bëj aventura si kur s'më shkon. Ha, ja. Që gjuhet i bënd, një zonja vjolta. Po, është e vërtet. Në që nuk, nuk keni përdorur miel brum, por janë vezët dhe rikota që kanë lidhur pikërisht për bërësit e tjerë. Kemi përdorur, një lukë gjelë miel. Vetëm një lukë gjelë miel dhe asë gjë tjetër. Ose duket si brum për shumëll në kushe shef. Absolutisht janë vezët, jo. Është rikota, është kremi i djathit, u bashkuan me njëra tjetër, duke edhur më pas qepot e njomat, të cilat i ka urdisë më pak me udhrat, pasaj kemi edhur bizelet, kemi hedhur edhe si për domatet që shi, si ku është kripti të rizi. Dhe është realizuar... Se është ajo dega këtu? Është dega, po e gjitha. Të degën ta këshim marrë të gjithën si qishte. Mirë, ne e kemi përfunduar me dy gatimet tona, vendosim e domatën, ja. Do kemi shansi t'i bëjmë edhe fotot. Bashkë me koston për katë se e keni në ekran, për 4 persona është 470 lek, dhe ne ju përshëndesim nga këndi i gatimit. Kjo ishte hapësira, do të mundemi t'i shijojmë këtu së bashku me stafin ton. Mund të serviret dhe pak ujfak në fut. Me pak borzilok të freskët. Mos harroni ndërkohë të klikoni edhe në balkanweb.com, aty i keni të gjitha recetat e zonjës Vjollca. Do të qemi nesër sërish me këndin e gatimit. Faleminderit që na keni ndjekur, bashkë takohemi në pjesën e tretë, mos u largoni. Miru pafshim.